skandal, reagon ish banorja e Big Brother VIP pasi u akuzua për tradhti nga miku ish burit të saj. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Ish banorja e Big Brother VIP, Monika Lubonja, ka reaguar për statusin e miku të ish bashkëshortit të saj të ndjerë, Genci Pashkon, zëvëndës Ministri i Turizmit në Shqipëri. Gjatë qëndrimit në Big Brother VIP, Monika Lubonja foli për tradhtin duke lënë të nënkuptohet që është tradhtuar dhe aso kohë e pati reaguar ashpër miku i ish bashkëshortit të saj, teksa komenti i tij bëri xhiron e rriteve sociale. Ai shkruante, po si mund të flasësh kështu për të ndjerin mikun tim Gencin, po ti qënë ke vërtet një femër e ullët, një ndyrësi, po ti mendon se ne nuk e dim se ishe pikë ishti ajo që fillove rastin e një pasnjëshme, ndërkohë Monika ka thënë dje. Është totalisht shtrëmbërim, është një çështësim skandaloz. U hodh nga Sheila një temë bisede, a do ta falni u rastin? Kur folën të gjithë banorët, fola dhe unë. Dhe unë kam thënë, nëse në një moment ti e do shumë një njeri, patjetër dhe mund ta falësh. Ky ka qenë sensi i bisedës, por nuk e kam pasur për ish bashkëshortin tim. Kjo ka qenë një temë shumë e pisët që është luajtur nga njerëzit që kanë hedhur akuza mbi statusin tim. Unë kam pasur një marrëdhënie të shkëlqyer me bashkëshortin tim. Ne thjesht jemi divorcuar sepse nuk shkonim me njëri tjetrin dhe për mos të filluar këto probleme që dalin në çift dhe për vajzën tonë, për të qenë të ndershëm me veten, atëherë menduam për sa kohë marrëdhënia jon nuk shkon, divorci është zgjidhja më e mirë. Kemi qenë njerëzit më të shkëlqyer për sa i përket kësaj pikpamje. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.